bjeshk, mi janë ndukur gjithë një të lira, mahnitse, për të largëta, të pa dhe përtushme. Sot, për mes teknologjisë, unë dhe klientet e mi komunikojmë me gjithë, kudo dhe kurdo. Gjithmonë e lidhën me rjetin matë mirë, unë mbetem qika e bjeshkve, prandaj, unë jam One. Merë Homenet, kudo ku ti e quan shtëpi dhe vetëm me një veprim, shijo shpejtësinë dhe mbulimin më të lartë të internetit në rjetin tënd më të mirë. One, çdo ditë më mirë.